E pra mi shtë dashur, do që me dhe parashikimin e motit për ditën e sotme, besoj që u informuat se si do tjetë koha dhe në basta asajt bani planet ditore, do shta dhe planet e vikendit, me qenë se kemi shumë afer, ishtu ma dhe i djela po afrohet, besoj që do të kalonin mënyrë sa më të mirë pushimet, do shta një pushimi shkurtër, por relaksuas që do tjetë për ju. Si do qovë, të jemi me të ftuarën e parë për ditën e sotme, me një vajzë mjaftë bukur, elegante, e menqur, dhe besoj që do të arrijë kulminacionin e saj në vim, sepse është mjaftë të rinë, do shta për të premtuar shumë, por besoj që njerëzit të cilët kanë do të synim në jetën e tyre, ata premtojnë dhe në bazë të ati qëllimi realizojnë do të projektet e tyre ose jetën e tyre në përgjithësi. Mediana Ametis, bashkë me neve, mirë mëngjesi, Mediana. Mirë mëngjesi, faleminderit shumë. Besoj që do të kaloj mirë. Shpresoj. Po, nuk është një objekt ndoshta i panjohur për ty, sepse ke qenë pjesë e emisioneve këtu në televizionin tonë. Besoj që do të kaloj mirë, një bisedë e këndshme do të jetë edhe për gjithë shikuesit tanë, të cilët po na ndjekin këto momente, besoj që janë zgjuar edhe prindërit. Po. Na shikojnë tash. Ashtu pikërisht. Do të flasim për një çështje që ndoshta të rejat e anashkalojnë atë aspekt, shkollimi i të rinjëve, perspektiva e të rejave në përgjithësi e femrës, pozicionet të cilat ata duhet i kenë. Gjatë ditës së djeshme nuk di sa ke pasur mundësi që ndjekësh emisionin, kam pasur një mysafire, një zonjë, e cila me të vërtetë është munduar që vazhdimisht do të sjellë të reja, të sjellë të mira në opinion dhe kryesisht tek femrat, por sot kam marrë një të re, në fakt një femër, një vajzë, e cila do të na shtjelloj pak më tepër e thasoj se çka ajo pretendon në të ardhmen. Vlera vera për të rinjt ndoshta kalohet si do që tjetë, e kupton dikush me ato aktivitetet e tyre të përditshme, dikush mundohet që cilë diçka pozitive, por në fakt, sa janë inkuadruar organizatat të cilat janë mjaftë të majme në vendin tonë kohës e fundit, ose shteti për t'ju ofruar projekte të rinjëve, për t'ju inkuadruar në projekte të rinjë, që ta kalohin verën në një mënyrë më produktive ose më të mirë që ndoshta kur të filloj viti, të mos janë ata të cilët kanë qenë humbës për 3 muaj radhazi. Po, nëse flasim realitetin, aktivitetet në organizatat të ndryshme më shumë zhvillohen kur janë të rinjët në bashkolla ose në fakultete. Nëse marrim tani të rinjët me zi presin të lirojnë nga shkolla dhe të jenë sa më të lirë, dhe sa të meren me organizata, ndërsa sa ju ndimon shtetin në këtë rast është shumë pak edhe se të gjithë e dim këtë, por shumisa organizatave janë të organizuar vetë nga të rinjët edhe pse unë e di shumë të tejme se gjithë organizatët janë të formuar nga vetë të rinjët edhe pse nuk ka ndim as pak nga shtetit. Një fatkeci e cila ju ndodhë të rinjëve dhe që duhet e mos të ndryshon këtë gjendje, me qenë se vërtet të rinjë, sa do që mundohen të bëjnë diçka. Që bëjnë diçka, por fatkeci... Ha, se në vesh të shurëdhër për shkak të asaj se nuk kanë fuqit mjaftueshme për të ndryshuar gjithë shka, të ke fundit duhet në finansa. Po, kështë më mirë i arin të gjitha vetë. Po, pa mendojnë që femre është mjaftua shumë në postet u dhejtë, sa si pas teje, do të kemi ndë një drejtoresht, kemi në ministrit, po, se që i thedim se femre që janë më të zgjuara dhe nëse ju e përdo një post femre, ata mund të menagjojnë shumë mirë, më mirë se me ishkut, edhe pse shumë pak ata e kuptojnë, vetë nëse i përdo një post femre, atër mund të kuptojnë se ata mund të bëjnë më mirë se me ishkut. E, ti qenë ke feministe pak sa? Po, gjithë femre të jenë, ojtë shumë. Ashtu pikërisht, nuk e di pse kemi atë ide që ne mund të bëjmë gjithë shka shumë mirë se meshkujt. Po ashtu është. Po si pas te, pse është ashtu? Ndoshta meshkujt do na kundërvije në këtë aspekt që edhe ata mund të bëjmë punët tona njëjtë si kur ne që i bëjmë ndoshta të pastrojnë në shtëpi, të marrojnë gjë. Unë mendoj se femrat kanë më shumë ambicie, më shumë shkallëqësi, më të zgjuara, më të menqura. Kështu që ne mund të bëjmë lirë shumë punën e... Mund të bëjmë lirë shumë, po. Po, punën e një mashkullë. Tek e fundit ne ndoshta femra gjithë dëherë është në shtëpi, tanë kohën, meret në ndigimet, po... Tani kanë ndryshuar koha, dhe tani ashtë si mohen, dhe koha është me i lirë, jo si më përpara që shka qenë, tash është me i lirë, femra të ashtë si mohen dhe kanë të drejtat për gjithë. Po, këtu desha që ndërlidhëm do të të se edhe përskaj asaj që ne mund të jemi qdo ditë në shtëpit, kryem obligimet shtëpjak, ndërsa të miremi me familje edhe kështë bera, ne mund që t'i bëjmë vetës plus që t'punojmë do të të si një mashkull, qkojmë në punët tonat përdeqme edhe të këthejemi përsërin në shtëpit.
Ndërkohë meshkujt vazhdimisht vetëm ndoshta shkojnë në punat e tyre të përditshme dhe kur kthehen në shtëpi kanë të gjitha gati. Po, se gjithsa femra i bën. Po. E mos të flasim shumë sepse më pas do e fësojmë ne nga meshkujt. Sa po dalim nga emisioni sepse meshkujt të shumë punojnë mbrapa kamerave tona dhe po, besoj që do të duke mos ja humbur atë që punojnë edhe meshkujt. Sigurisht që po. Të reja ca punojnë që t'jenë të pavarura në të gjitha rastet, sa mendojnë që një femër është e pavarur nga burri i saj, nga familja e saj, dhe punon për të pasur për vete, punon për të pasur për familje? Pa, tash duke marrë parasysh që më përpara ka qenë koha ndryshe dhe kanë qenë shumë të mbarur femrat nga meshkujt, se nuk kanë pasur të drejtë të arsimohen, të shkollohen dhe kanë qenë të varur nga meshkujt, por duke marrë parasysh që tani koha ka ndryshuar, ka arsimohen, shkollohen, tani i kanë të gjithë, ju lejo të gjitha të drejta të punsojen, të arsimohen, dhe tani mendoj që nuk janë të varur shumë femrat nga meshkujt. Do shta meshkujt do t'jenë më të mbarur nga femrat, po. Po, për shumë pun, do shta e para pun që do t'ishte i mbarur një mashkull për një femre, ishte që kur t'kthejt në shpi të hanë bost. Po, dhe gjitha i bën femrës, tash. Po, po ju si një femër me ambicje, do sot një femër e re me ambicje, qëfar me ndonë që do t'kishe bërë shumë ma mirë se një mashkull? Në punët e përdiqme të një mashkullë. Atër si qëtë edhe ju, me mashkullë ndoshta gjithë ditën punon, dhe kur këthejt në shtëpi do në buka një atë ju këtë, që besoj që femra do i këte për më mirë këto, se sa një mashkullë. Po, sigurisht që po. Jemi, nuk duhet ta në shkallojmë atë që jemi ndoshta të zonjat në gjitha aspektet. Edhe pse nuk përdu shumë e folë, por ajo që është nuk duhet më huar edhe. Po, ajo që duhet të thënë, nuk duhet që do të talojmë, po ta nashkallojmë ato. A mendojnë që femra është aftë të kryesh shumë punë në të njëjtën kohë, dhe nëse mendojnë që po, pse? Ne e thamë pak më herë do të që femra mund tjetë, ndoshta duke ushqyër fëmijën, po në të njëjtën kohë mund bënë edhe diçka tjetër. Ka shumë gjëra që mund t'i bënë të njëjtën kohë femra. Po, janë aqë superiore, sapse nuk duhet ta ta përdor fjallën shumë shpes superiore, sepse ajo është gjithë përfshirëse, edhe njëri të gjithë përfshirës nuk ka, por në të pak të ndo të të mundohë që të krye shumë pun dhe të mos i lej pun dikuj tjetër, tjetë po më i zelë shumë dështa dhe kështu menat. Sa do gjohët zëri i femrave të këni në për institucione, në për vendet ndryshme? Atër gjithë dhe dim se zëri i femrave të gjohët shumë pak, më shumë i meshkujt në këtë rast, po shpesojmë që në të ardhmen të bëhet më mirë se si është tani. Që ka me ndonë që duhet bëhet më mirë në të ardhmen, për shembul? Si thashtë, si qëtë që të dëgjohet zëri femrave më shumë, ati kënë drejtët të barabarta me meshkujt. Po, sigurisht do të të tjetë e barabart në nivel në asoaj se një femër dhe një mashkull do të të janë gjini të cilat duhet t'i kënë të drejta, por edhe obligimet e barabarta. Sigurisht nëse një femër do të të është aqe e zonja për të mbajtur familje, për të shkun pun, për të shkolluar dhe krejtë ato, duhet t'i këtë edhe burë. Po, gjërat fitim prurë se ndoshta nga ana tjetër. Që shpe e kalon pushimin bërë urtash? Shumë mirë, deri tani është shumë mirë, po. Me qëfar po mera është kryesisht? Atër, e kësaj kryta shkollën gjimnazin, tani po këshyre për fakultet me bodi qka, shumë mirë. Edhe a ke vendosur, pse une gjithoher ka menduar se veç se je në universitet, ndoshta... Jo veç si po, gjithë kanë mendu kështu, po sa e kryta shkollën e mesme, tani kam e fillu për fakultet. Edhe a ke menduar se qka të... Po, kam mendu shumë për para këtë. Dëshira ime me malë është të jem gazetarë, po ashtu si ju. O, falim dhe gretë. Besoj që do tjetë një punë mjaftë e rëndë, me barë shumë të madhe, sepse... Po, gjithë punën të janë me barë me ashtu, po shpresoj që një ditë bëjmë një gazetarë e sukses, më që kjo është ëndra ime e malë.
Besoj që do t'i arrish qëllimin, vetëm duhet se punë. Jo që ndoshta punët e tjera nuk lipin për kushtim ose diçka më tepër, por në gazetari duhet të jesh çdo herë në hap me atë që e kërkon populli, do të duhet të jesh në dispozicion të atyre çdo herë. Dhe një kod tjetër që ka gazetaria, sepse nuk e ndoshta në atë aspekt jetë private, sepse çdo herë ndodh diçka, mund të ndodhë në mes të natës, mund të ndodhë që erët në mëngjes, dhe ti duhet të jesh. Po, jam e gatshme për gjithë. Je gatshme të sakrifikosh vetëm për. E po, kjo është më e mira që mund të bëjnë të rinj, do të sakrifikojnë vetëm për të arritur qëllimet e tyre, por edhe për të ndihmuar dhe për të sjellë diçka të mirë. Dhe të rinj në veten e tyre, në opinion, në familje dhe kështu me radhë. Besoj që gazetarin do e përzgjedhësh në ndonjë universitet këtu tek ne. Po, edhe pse kam menduar jashtë vendit, po them që këtu do studioj. Po pse nuk e marr një iniciativë për të shkuar jashtë vendit? Ndoshta janë kushtet më të mira, keni perspektivë. Po, se kam pas një debat me Unionin Zënës Shqiptar për arsimin jashtë vendit, as mundësia më e mirë për nxënësit e Maqedonisë dhe kam lexuar shumë për me ardhur edhe për me këshirë si është për me studiu jashtë dhe kum pa që si kom lexu, se është më mirë me studiu jashtë, se këtu kam më mirë është atje, mi përvetëson gjithë si me gju, si me krejt një njerëzës më shumë. Po se ditë, qojmë, ka ko ende. Po, sigurisht. Edhe një diçka tjetër që mund të asil do të studimi jashtë familjes, jashtë kurnizave të një vendi që tashmë e ke mësuar, si që është Maqedonia, dykun jashtë, të përvetëson atë se din të rrish vetë në këmbë dhe din t'i bësh gjërat gjithëherë vetë. Po, edhe një shumë ma shumë njerës. Po, shoqërimi, socializmi. Po. Ajo është më e mira. Apo, lexon ai sen, gjithë kësaj kohë? Po, dhe pushimet verore, po, lexoj ka libra, lexoj, mës me u kohën këtë. Po, cilën është shtëpi botuese më tepër e preferon për të lexuar libra? Po, dhe Logos, Logos, ajo është që lexoj. Shtëpia botuese Logos, ja. Sigurisht që ledojmë edhe ne nga jo shtëpi botuese, me qenë se shtëpia... Gjithë ledojmë, jo është ne. Ne të gjithë, e kam fjallëm për të gjithë dhe jo për ne unë ti dhe të tjerët, po besoj që jarin qëllimin në atë që dëshirojnë të përvecojnë nga librat të cilat i ledojnë, sepse me të vërtet është një kurajo, është diçka e mirë. Nuk po të pës se cilat janë planet e tua, sepse vese i shpalose do të për të qenë një gazetare. Unë të dëshiroj shumë sukses dhe besoj që dhe takohemi sërish si një gazetare të në studio në emisionit tonë. Falënderit shumë, është e knaqësia ime. Falënderit shumë, knaqësia është e jona e dy peshtë. Kërkojmë një shkëputje të vogël nga regjia dhe rikthehemi sërish së bashku.